يوم كتو مني ام بس اي جاج ديت كوتاش كنا مي بو دو ndryshimin ta dhe këna me provu se sa shpejt shkon pas pali po shkojna pe bujna një ndryshim. Pelo këta Frostbite të shumë barda nuk pe blen mu detajzu kamerat në tabela që ka më pas 0.6 jam mundu me a gjitha një zhurëm. Për tek fendet më desht me vendos këtë lejt o së mëjsh me më ndryshu. Pa është të veturin e kena bo dhe në drift më bërë. Në bërë nga shumë gëtë në bërë. Shpejtësia dhe me këshyll sa e kap një top speed. Okay, pas ndryshimeve në motor që i kena bërë, ta shojmë se sa për të një të një speed.